Për dy ditë radhazi, u intervistua në mjediset e gjykatës speciale në Kosovë. Kryetari i Bashkimit Demokratik për Integrim Ali Ahmeti u ftua nga kjo gjykatë për të dëshmuar për veprimtarinë e tij gjatë luftës në Kosovë. Pas intervistimit, Ali Ahmeti para gazetarëve nuk dha detaje. Siç e patë dhe ju vetë, intervistimi im ka zgjatur dy ditë. Deri në përfundim të këtij procesi, nuk mund të ndaj asnjë informacion me opinionin, kështu e përcakton ligji, kështu e përkufizon ligji, dhe dua që ta respektoj ligjin. Në përfundim të këtij procesi, të këtij epilogu, atëherë mund të flasim, atëherë na lejon edhe ligjin. Kryetari i BDI-s Ahmeti konfirmoi se u mor në pyetje në cilësinë dëshmitarit. Sot ka marrë fund sot procesi i intervistimit tim. Ky është një proces dhe unë shpresoj jo vetëm unë, po të gjithë mos vazhdojnë të merren intervistime. Ali Ahmeti është një nga themeluesit e ushtrisë qelirimtare të Kosovës edhe ish antari shtabit të përgjithshëm. Në fillim të viteve të 90-ta ishte ndër kryesorët që themeluan dhe ngritën Mtej UÇK-n si formacion ushtarak, të cilin në vitin 2000 pas qelirimit të Kosovës, ai së bashku me udhëheqës të tjerë e ristrukturua në ushtria qelirimtare kombëtare duke e shtrirë veprimtarinë e saj tashmë në Maqedoninë e Veriut. Prej viti 2002 deri më sot Ahmeti drejton BDI-n, një nga partit kryesore në Maqedoninë e Veriut, e cila në zgjedhjet e fundit mori 15 mandate.